Джеку Будалай. О, принцеш, пар унікал гайти дідхуайт ветр. О, вау, муа по ме вен шум мір. Por pse një princ kalorës dashka që të martohet me mua? Sepse ti je një princesh, të gjitha këto bijuteri, i gjithë kë palat, kjo pasuri do të mbetet ty, apo jo? I kisha thënë të mos ti thoshte këto fjalë. Sa romantik! Dhe prendaj, princesha ime, unë kërkoj dorën tënde për martesë. Vetëm dorën? Pra, pjesa ime tjetër do të mbetet beqare? Sigurisht. Qfar? Princesh, por kjo është pjesa ku ju do të thoni po pranoj. Dhe ky është momenti kur dëgjon zërin tim melodik të thot jo. Jo, prisni pak. Jo. Hazel, po ti e bija e mbretit. Mjafton të thuash jam vajza jote, baba. Kjo është më e lehtë për të mbajtur mend. Ti më shkatron nervat mua. Duhet të martohesh me dikë, pasi ke takuar gjithë këta fisnik të rinj. Baba, nuk dua të martohem me dikë që do të martohet me kurorën tënde. Dua të martohem me dikë që të më doj mua. Të më pëlqej mua, kështu, si njeri. Të më bëj të qesh. U lodha duke ndjekur rregullat e tua. Rregulla për martesë, për qytet, për të folur, për të ulur. Por e dashur, kështu duhet të jenë princeshat. S'mbaron me kaq. Të gjithë fisnikët që sjellti këtu kanë edhe pretendime. Unë dua dikë që të jeti thjesht, të jeti ndershëm, të jeti pafajshëm si një fëmijë. Me shpirt të pastër dhe më rëndësishmja, të mos i vi as pak turp që të jetë vetvetja. Më duket vetja si në kafaz, baba. Dua një njeri të gëzuar që të kërcej me të. Atëherë do më duhet të gjej një klon për ty. Zoti Duncan, thirr fisnikun tjetër. Të shojmë pak a... Madhëri ju kërkojnë ndjes, por ka qishin. Princesha nuk zgjodhi as një nga fisnikët. Qfar? Por si është e mundur? E po, edhe unë po që ditem pak madhëri, pas të gjithash, u bë një muaj që ajo i përcjell një nga një të gjithë kandidatët. Më pëlqen humori juaj, Duncan. E po, kënaqësia ime, mos doni t'ju tregoj një parsolet, edhe unë di të bëj sado pak për të qeshur. Çfar? Jo, le të merremi me gjërat e rëndësishme tani. Cilin do të thrasim pasi të gjithë fisnikët u refuzuan? Kam frikë se pozicioni mbetet tashmë i hapur vetëm për njerëzit e thjeshtë. Zoti madh, çfarë do të ndodhë tani? Mirë, Duncan, vazhdojmë me njerëzit e thjeshtë. Vini re të gjithë, princesha i refuzoi që të qenë fisnikët e nderuar dhe kjo do të thotë që tani është koha e njerëzit e thjeshtë që të vinë në palatë të provojnë fatin e tyre. Theksoj se vetëm njerëzit e edukuar dhe të paraqitshëm do të lejohen të futen brenda në palatë. Nesër, princesha do të zgjidhë burrin e saj. Shkojmë në qytetin tjetër. E dëgjuat mirë, ky është një moment magjik. Mendoni pasurinë që do të keni nëse princesha zgjedh njërin prej jush. Të dy djemët e mi janë të shkolluar dhe mësuar të vishen nga vetë unë. Sigurisht, baba, mos ishte fjala për të shkolluar, sepse unë i di që të gjitha ligjet e llogarive në pëllëm të dorës. Ndërsa unë e di latin ishte njësoj si të gjitha gjuhët e tjera. Por unë për më tepër di edhe të qep. Ndërsa unë jam i ndjeshëm dhe simpatik, mos haro. Por sigurisht, të dy djemët e mi janë simpatik pa dyshim. Bëhu një gati, deri nesër në mbrëmje një nga ju do të jetë burri i princeshës.
Më çon në hën. Ndoshta më dëgjoj gabim. Në hën, budala. Po kjo ishte qef në fakt. Ktheu prap këtu. Oh, djem të mi simpatik. Shkoni dhe më sillni një princesh. Po, baba. Eja, Erik. Kostumim. Unë do t'i jap një mësim për këtë. Oh, ku po shkojnë vëllezrit e mi? Në një gjë veçantë? Gëzojmë që e vure re. Sigurisht që janë veshur kështu për diçka të veçantë. Se nëshe? Jo, pyeta sepse flokët e tu të bëjmë për të qeshur. Ti po më prish kostumin tim. Dhe gjithashtu po vonon dhe nisjen time për në palat. Përse në palat? Më thoni. Jack, në lërë të shkojmë. Ne nuk duam që të na prishtet kjo ditë vetëm për fajnë tëndë. Jo, në fillim më tregoni. Ju lutem, unë jam vllai juaj, apo jo? Zot, sigurisht që je. Prandaj duhet të tërhiqesh dhe të lësh vëllezrit që të shkojnë dhe të fitojnë zemrën e princeshës. Ajo do të zgjedh burrin e saj sot. Zbrit, më njëherë. Të shkojmë, Erik. Miru pafshin, bitë mi. Baba, më lejo të shkoj edhe unë. Të lutem, të lutem. Po për çfarë? Për të fituar zemrën e princeshës. Më lejo ta fitoj, më lejo ta fitoj. Është metaforë, more idiot. Që ti fitosh zemrën ti asaj, duhet që ajo të zgjedh ty. Do të më zgjedh. A nuk më ke thënë shumë herë se duhet të mblidhem edhe unë? Ta kam thënë të mbledhësh mendjen. Të lutem, baba, më lër të shkoj. Mirë, vetëm u hiq sysh edhe nisu. Të të pyes, Hans, a mendon se do ishte mirë që unë të futesha në pallat duke qepur? Jo, valla, ajo është karta jote në mëng. Mos ja trego të gjitha aftësitë që në fillim asaj. Filloj me ligjet e llogarive njëherë. Mendoj se kjo do t'ja prish mendjen princeshës. Ja! Përshëndetje, vëllezër. Një frut. Pikërisht ajo që më duhej. Me sa po shoh, pas ke mësuar të bësh darkën dhe për vete, valla, ëh? E po të lumt. Më bët për të qeshur. Në fakt, jo. Kjo është për gruan time të ardhshme, për princeshën. Çfar? Edhe ti do që të vish në palat? Po, sigurisht. Atje është princesha. Mos e kam gabim? Dhe ti ke ndërmend që t'i japësh asaj një frutë kalbur? Po, është e pasjellshme të shkosh në pallat duar bosh. Një frutë kalbur është një dhuratë e shkëlqyer. Të lumtë që e gjete. Eja, vëlla, se për ndryshe u bëm vonë. Vëllezër, shikoni se ç'gjeta. Lëra të të vazhdoj me trute veta. Një këpuc. Se kuptoj se çfarë ke ndërmend të bësh me atë? Kur nuk i dihet, mbase mund të më hyjë në punë. Edhe princeshës mund të hyjë në punë një këpuc e vjetër dhe e grisur. Po sikur të mbasin këpucët e saj të reja dhe të shtrenjta që ka veshur. E dëgjuat? Këtë nuk e kisha menduar. Ai është shumë i zgjuar. Por jo për shumë kohë, unë do të kërkoj diçka tjetër. Vëllezër, shikoni se çfarë gjeta. Përsëri ky. Shikoni. Të lutem mbaj larg meje atë që të shpifur. Balt, po mos të kalon gjë mendja ty. Po ku i dihet? Mbase mund të më hyjë në punë. Më mirë të shkojmë, vëlla, për para se ne të nashot dikush me të. Jemi në garë. Iha! Pa shiko, sa njërës pas ka këtu. Ti prit! Po pse, unë jam i edukuar. Nuk mundesh, i ke këpucët me baltë, tjetri. La.
bukur. Tani, pa më thoni, pse të duket vetja i përshtatshëm për këtë martesë? Sepse unë jam një burrë dhe ti je një grua. Oh, faleminderit që ma that këtë. Sa po mendoja të lija mjekër. Mirë, ka qishte? Nuk është se ju intereson pasuria ime. Oh, e po çfarë është një mbret pa pasuri? Baba ju do të vdes një ditë, apo jo? Çfarë? Larkohu me një herë. Oh, jo. Baba, a nuk do të adish se çfarë ndije jun? Po, sigurisht. Çfarë ndjen ti për të? Jo! Jo! Çfarë? Jo, nuk është e nevojshme! Të gjithë ata që refuzojnë, hidhe në lumë! Tani e ka radhën mjeshtër Hans Hemingway. Veç të tjerash, ai është një dietar i latinishtes. Shumë mirë atëherë. Recitoni dot poezinë latinisht? Unë nuk jam një dietare latinishte si mjeshtër Hansi, por kjo nuk më duket latinisht, apo jo? A dini të flisni ndonjë gjuhë të huaj? Bla bla. Sa romantike. Roje, tjetri. Ja. Ego me umbra ka ire adamingo. Po çfarë the? Poezi ishte kjo? Princesh, më duket se ati po i shpëtonte në pantalonë. Oh, zhdukeni nga këtu, në qas. Jo, flokët e mia, kostumin, jo. Oh, u mërzita. Mund të ecë pak? Them se jo e dashur. Ka edhe shumë të tjerë që po presin. Vazhdojmë! Është mjeshtri Eric Hemingway. Ai është i vëllai i mjeshtrit Hans Hemingway dhe është dietar në ligjet e llogarive. Ligjet e llogarive? Është e rëndësishme që të mbajmë librat e llogarive? Çfarë? Bah, që tani më mërziti. Tjetri. Jo, prisni, unë nuk di not, por unë di të qep. Më lini të qep të paktën. Të paktën më jepni një lundër. Kjo është një vrasje! Qep e gojën. Uji nuk është aq i thellë sa ti të mbytesh. Oh, prit. Prit, moj dhibu dallaqe. Ui! Oh, përshëndetje vëlla. Çfarë po bën aty? A nuk duhet ti ishte duke Jack? Më ndihmo, të lutem. Çfarë po ndodh aty? Roje, kapini! Oh, më vjen keq, vëlla, më duhet i iki. Prit, Jack, jo! Roje, kapini! Roje, jo! Kush jeni ju? Oh, përshëndetje, unë jam Jacku. Pas ke veshur një fustan shumë të bukur, kush ti ka bërë këto rroba? A mund të vallëzojmë bashkë, zonjush? Oh, dyshim. Oh, u kënaqa vërtet shumë. Ishte shumë bukur. Zoti madh, kush je ti? Zhduku nga ky pallat me një herë. Jo, prit, baba, kam diçka për të thënë. E kam marrë vendimin. Do martohem me këtë. Po, jo, ti je shumë e bukur. Unë jam këtu për të parë princeshën. Më vjen vërtet shumë keq. Pa shiko një herë. Kush mendon se jam? Oh, ju jeni princesha. Unë kam rënë në dashuri me princeshën. Çfarë fati që kam. Po, çfarë fati që ke. Do të pendohem për këtë. Mirë, ministra, pregatisni dasmën. Vajza ime më në fund e zgjodhi burrin e saj. A e shikon pra Hans, çfarë na sjell fati? Mendoj se ato që na takon, vëlla. Ne gjithmonë kemi thënë se Jacku është budala. Por ai është, a nuk është? Ai mund të jetë budala për ne, por mbase për të tjerët ai ndoshta nuk është as pak. Të gjithë do të shohin Jackun ndryshe tani. Këto quhen perceptime, vëlla.
Gjeku se kishte problem të ishte vetvetja. Në fakt, a e donte veten. Besoj se kështu duhet të jemi që të gjithë. Sepse kur pranon veten, atëherë je i zoti të jetosh. Më mirë të dalim nga uj. Unë kam frikë se jam duke u ftohur.